Partitë politike në Maqedoni vazhdojnë fushatën për zgjedhjet e parakohshme parlamentare dhe për raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale të caktuara për 27 prill. Në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale kandidojnë Giorge Ivanov i Partisë VMRO-DPMNE-së dhe Stevo Pendarovski i LSDM-së. Ndërkohë kryetari i PDSH-së Menduh Thaçi ka folur në lidhje me raundin e parë të zgjedhjeve, duke thënë se shqiptarëve u është mohuar e drejta demokratike për të votuar. Ai u kërkoi shqiptarëve votën në mënyrë që në zgjedhjet parlamentare të mund të ndryshohen zhvillimet politike në vend. Sipas Thaçit, kush voton BTI-n, voton për projektin Shkupi 2014, për enciklopedinë maqedonase, voton kundër xhamive dhe për nënçmimin e shqiptarëve. Përdes, asnjëherë s'kam qenë më i bindur në fitoren e partisë në votën e shqiptarëve. Ndërkohë kryetari i BDI-së Ali Ahmeti tha se partia e tij në 4 vitet e ardhshme në qeveri do të realizojë konceptin për integrimin e vendit në strukturat euroatlantike, pasi Maqedonia nuk ka alternativë tjetër. Të them të gjithë atyre që janë vërsul kundër bashkimit demokratik për integrim, nuk na frikson, sepse malet nuk shëmben nga breshri. BDI nuk mori pjesë në zgjedhjet presidenciale, pasi sipas tyre, presidenti duhet të zgjidhet në mënyrë konsensuale. Ahmeti tha se kjo ide, e cila u përqafua nga pjesa dërmuese e shqiptarve të Maqedonisë, do të ndihmojë vendin të ecë përpara.